Djalë jem pe bluj ka i kafe. Ky mulli i mirë është, none. Shumë i mirë djalë. Baba i Gnati ka pas ble, herët. Ej, pa shpirt e rahmet, shkoj rahmetlia. Amin inshallah. Ku me qaj djalë, në mal dejta është rënë? Pa i s'di me none dhe i hup të vëllaj, një herë shkon mal, herë del me shok ty bendivesh. Ku gjë më se sen që të O dikun? vanu shumë bre. S'ma me me se ty bene gjonë sen. E, mër djali jem, kur pe dajmë qatë vade, Cëllën vade. për qatë nuse. Ah, po vëllaj, non nuk e di. S'ma me me që Mustafa i ka mojt lapet se na jem fukare, kur u kon baba gjallë kemi pas punë ma mirë, tash jem fukare, edhe katuni thy se kejt na ka shkel, e ke po, kush sa do me na po me sy, s'ma merr mendja që na jep neve O djali jem, çikën. gëmë të nëngonë në tonë te. Ju i një kanë hala pa le, Alia Rahmetlia, Po. baba jut, edhe baba i qikës Mustafa, ju kanë feju juve, hala pa le. Unë jem kanë aty dëshmitar. Pe di, non pe di, po aja par qike, s'ma merr mendja mu që më dën se na jem pak si të lanë, ne fukara Allah, kem këtë gja shumë, ty bën ma merr mendja që më dën. O djali jem, ajo është nuse jonja. U fol pa leju hiq. E ngoti nanën tane, shkoti te Jahiri, është ma në mosh, e qo Jahirin. Po thua, Po të tham. Edhe ta bojmë këtë vade, ta marrëm nusën shpe. Mustafa bëri mirë shumë, edhe inshallah ke punë bëhet se kam qenë mu me qasu me ta. E, baca ja hera i besoj që kësaj pune s'pëtë me jecë. Zbesoj edhe une. Po vallojn, zemra s'po ma nin që kena mu bo kjo farë pune se ku po shkaj ketë katuni për na këqyr me sy të keq. Kështë ba e gjini një me të lanën. E nona, a kem në herë na për me buk me hongër e me hikët fukarallak për shtëpia, veç gjithë fukarallak, fukarallak, gjithë me hongër buk e speca. O djali jem, kanë thonë sabër e selamet. Po be non, sa be selamet, po veç gjithë buka likshte, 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 nuk shënon gjithë kështu. Zoti e sprovon jerin. Dikon me smuje, dikon me fukarallak. E duhet sabër. Po, Zoti veç edhe gjithë vëlla që shtë, edhe mos me dash kush katon, edhe gjithë kanë thonë që fukaras dëmin në mu veç rreni shaja punë. Fuka janë gjithë peshkelin none. Hajde djali jem sabër e selamet se na bjen Zoti edhe neve. Po, veç. E marrëm qatë robe. Po, më inshallah do Zoti na ndihmon e i morëm të kame. Oh, O djali jem, apo del këqër ku me qaj djali? Po që po dalë në veç. Qysh të pas ashtu Zoti për neve. Po mojnon se bëhet mirë. Qu këqër ku e qaj djali, hajde ta pjekum kaj kafe. Po. Hajde Vlad. E gati i kam edhe këtë shume. Edhe këtë edhe mirë pa prej. E, qa bo, bre? Marrona! Apet, shteni unë vene po. O, Sabit! Sabit! O, vëlla! Vëlla! A, vëlla! E, kush ma pruni këtë vëndit? Vëlla, o zëti e marrëm! A, vëlla jem! Qu, vëlla? Qu, vëlla? A, vëlla jem! A, vëlla! O, vëlla! Vëlla, qiti sytë! O, vëlla! O, vëlla! Vëlla! O, vëlla! O, Hasan, sa u bo, bre? Ma kish rreti kush vëlla? Sabit, Vëlla ma kish bo. po kush të në kështu, a? O, vëlla, s'po di. Ha? Vëlla me gjitha. A që tasha? Që tash? Pa në ma dërgjosën të vetë, O, vëlla, që të në licë. Ha? Sabit. Sabit. A je ma i fort, sa vet? Hasan, qysh a i s'pe kërkon as ty? Hiç kërkën s'pash. Nuk e di kesh mal nalt një vazhur më ndej edhe. Po qysh qëllove në më kërkon qëllue? Anë të gjetja kush e ka rri. Pa e vrasë la. Ka pas me net ky aty. Po, tash të gjetë shpia. Hajde në lutem, hajde ka dole, hajde. Sabit, qili sytë. O, be. O, be. O, be. A, zëtë. Be, be, be. Ka dalja herë se pak edhe bërë edhe pak. Ka zaren. Më të halal, bre, ka sot. Që është pak që të... Oh. Sabit. O, Sabit. Sabit bocës. Qa u bo këtu? A he se njoh të kush kja? Qa u bo djali janë? Qa ka? No, ka rrej dikush. Kush të rehi more djali janë na bërë si kena kërkuj? Ha? E zoti e vra, qa pas E, që mbre mrena. E vraftë zoti qa pas ka bo, po na bërë si kena kërkuj na qa u bo kështu? Qu e vla? O, Po, që e vla, më që mrena ujë. qash. E bre shë si adisa, theshte sa duhesh bë mirë ta kthejnë me të keq. A më një zoti të shpia. Hajde koft, hajde koft, qa koft. Shë që nuk u bë ma keq se Inshallah në fund apet vjen ma mirë. E, bitë për më dhomë. Kape besh. Hasan, ane shtire ka dalë. Hajde se beshi ka dalë mrena. Ane. He, që e pas ka kohë këtyre djelve të Alis, po fort më dhimtën. Hasani si dhe mas për vlla kur e po ashtu bre haj me det haj. Çka s'po bë vaki? S'po dhe njeri as ku morujta, qysh morujta, heqa, heqa. Ja, e flash pak vetëm. Hajde jo, Hasan, o mërzit Allah O, ide. vallahi, më ballë pa. Mos u mërzit bre djalë, se qa ki me bo? Zar pak po, vallahi, po, qa me bo? Shyqyr Kuj që na këtu- bësh nuk i kem bre ja herë. Me ma bru vllo na ditë. Po, bre, Pa sha njëzëve që këfsha gjallë. Se në te gjete pa evro me dërë tem ty be në la. Më dhimte, Atë vallahi, farë po. qene. Shyqyr që s'u bo ma keqe, shyqyr se ka mujt me konë edhe ma keqe. Veç jem fukare. Po. Ketu na shkel. Që të mërzi, inshallah Zoti ta largone, i gjinë të reni kësaj pune, apo edhe dhe të Pe kallë një pas. Më ka kallë edhe Më dhem Sabiti, djali se i urtë, ai djalë, ku i sherë s'kom një që ka bo kurrë, mos Allah i një rrit, qysh i një rrit jetima. Ali ja u ka Mare, lënë kush e ka, bagën. kush e ka reja, qa koha. Qysh pare keshtu menu, çka mërët me konë këtu, ju pa thani kur s'dim që kem Pa kush sha 20 për me dje kujna gjatë ju be një kumbo. Aso na saj. Uj, kom bo- Bilja heq e heq. U i kom bo Qa do po më vjetë, me punu ka pak që të drumi ty mi të bu mi kënga i shit. kom bo do vjetë, i kom një të uniforme që pa thani kur gjë, po vjetë që di për çka. Po po e ka dikush cili me na marr hisën e me na shukat krejt. E nona, u lodha Ty dhe bone, me na myt krejtve. unë e kesh katën tepër që atje unë e ganu poshtë juve ashtu. Shpejtova pa kur u poshtë, u që dita. Kesh, atje ma e kalina, Po, mal, po. dola pak, e niva një zhurmë të përtit për darzena, i thmi për lujnë, kur vi shkon i gjumë që të në litë. Shqyr që e qillue, se ish me e djali aty se ki po kur kush se pak erën që sajde. Edhe ky pak asi i dëpt, se me hangër typën po ham përt, edhe s'po kem që e besa. Qa me bo bre, inshallah zoti. Veç keq. Ja, për Isus se Vallahi, qëllit gjynah. e inshallah ke punë vje me hajre ti ka da ka dal, se ke në emër zotit do të mu dit ke punë, ti çka këtu do të me dal, se nuk ka gjakups, nuk ka kur, as, s'ka kur gju poshtë, kur gju pa e dit. Me vetë duhet me vetë hëgjën, kështë mos, mos ka moja se vesh. Te mu gut, mos u gut, ka da ka dal, i gjinët rani kësaj pune, jemi edhe na kësaj për katun, e bojmë një dert, e bojmë Vallaj kësaj se kom bo derë se pa evro se la. Se ato veç flume atë farë qene e lyp. Mos u gut, se i vjerani, ka pas punë ma të mëdha. A në pas diçka lëdhen të shtëpia, le të më thirrën pak më i Pa madh. i lig, a i ligu i bën ato punë, ai është i lig për ato sene. E me det po. Edhe- Pa jas pas ka bo, pas pas ka kurgjë. Po ma mërmenja i pa provoj, i pa provoj u kona i që e ka bo këta. Hajde kuf. Amin inshallah. Qyr djali me poshtë që i ka përcen se s'është qa qa shumë, shumë, shumë. Jo la ja shpinën e kish vred. Po, po, veç mos i ka pshtua pa farë Vallai defekti. shpinën la me ke veç më tha nona me dhon me diku një del me me marr na shan në katën e me pshit me lkur del me na sha inshallah. Bili pak i ka I lënë. ka përcen, për pak det i ka përcen. Hajde ja hip me se jem habit kejt. Jo, jo, Hasan, nuk po hije mrena, se po jeti kam do punë edhe u, te shtëpia është ashtu që se po pe prapë që ashtu. Që s'po vjen ka dalje. Vallahi po i. Allah. Allah, apo ki dhimt? Vëllajnë po e këzashëm. Vëlla, unë kallzu diçka drejt. A ke n'mal të shtetit, a ke n'mal të hujt, a n'mal të tëna, qa ke puna që të rrehen? Po jo, vëlla, jam në Nulis, keshtu i marrë dërrema, keshtu për jemi shtarë ka dalë dalje, veç kur nuk ka gjunë shpinë, s'di as vetë ka ardhë. Ka ra më jemi të frikt mos E raft, re, e raft. A mos ki me naj kën naj sen, naj farë mosmarrveshje me djalë të ria, me naj kën, a me naj shok, a qa u bo vëlla? Jo, mos bët Allah, sen të jazë me kënë kesë kom pos. Ti e dini vëlla, në qatë kem ty të kallzaj. Po, po e di veç diçka me të rrej ka shumë, e janë njerëz zonën, e pe e shumë ftyra. Veç zonën më janë mirë, tash me po e në di, po s'di, më ka ra shumë kryet, sa ka thu më ko. Jo, jo. I artë pi zoti. I artë pi zoti. E inshallah ja u thënë qafën. Amin inshallah. Sakat i lasht. Ka dhe nëse mu men, men, ka dhe të mos e bë marak. Po, mër djali jam, po. Se ko të lyfar pa shpirte që të binë ti se... E qa mas? E me det, me det. Nuk është mirë shtë. Nuk ka mirë hiq. Edhe me rrej, edhe me ik. Po në pas diçka bili marrë të shtëpia, me thonë, qështu qështu puna. Po ai që të rrej tinza, ai është i pa rahmet. Ai ty bën në këfti kujna. Ani vëlla, le mos e bës mollë, se hajse më ka përcen mua. Po çfarë vëlla të na pështin kur delme, po çfarë qysh mollë po ti je mazi e ti llud? Po kjo dhe i fshim është non që nuk është mollë të na pështin kur delmes, e mos e bët mollë. Jet mollë po vëlla veç inshallah e gjoj. O djali jam. Jebe se keti fshimin, apo nuk më së bëj mollë. Qysh së bëj mollë vëlla, me të lënë rat. Po mos na i na vesh dhe vetë. Njo me kon vëllojnë veç inshallah e gjoj. E ja Rabi, aj që i ka ra, pi zotit i artë. Amin inshallah. Bili po të na si vjen. Ah, I vjen, i vjen, e reja i raft, që na bani, që na kalli, e kall të reja ta. Be, po të bëj be vëlla, në të nxosha, kom ja bo shpinën, ma bo të se barkën. Mirë ja bën. Ah, me Po non e det. le, vëlla, A, shë ti të përshesh qeni. e mundue, me thonë vetë. Qa po don djali jam? Të përshesh më shma bo se kështë e mundue. Nana ta bën për qeshin. E le, mos e mërzit e mos, e hajse ka Po përcen. qysh mu mërz mërzita vëlla që vëlla keti fshim je që besa. U ja Rabi, i Po çka artë, bo, i vëlla, artë, vëlla? për të zat. Ta bëj dhe për qesh. Hajde, që edhe më ka rrej. Ta nona po mërzitet, mos e bët mollë, se gjëna. Mi se plak, ta për jetë edhe kja, hajse më ka përcen mua. O vëlla, mos i ka bënaj kënës për kallëzën se diçka fjalët si në shmoj, qysh t'ka bo dhëm, t'ka rrejt, t'ka thy Jo, brit. pasha zotin e që ma ka fotë të shpirtin me kërën kopës jam. Në qatë kam ty të kallzaj, ti e din. Pe ti e sen kës, s'mojmë shef. Ani vëlla, inshallah t'ka lënë qa këft, hajl këft, inshallah vjen e mrama me hajl. A, është Hasani mërë qaja, vallohe vetë qaj kryet e madh. Jo, s'po dija me thyu udhën a me shku drejt bre. Vallohe ma mirë po hiqë qikni. O, Zeqiro! O, Hasan! A je Hasan, qysh je burrë? Allah razolla, si je ku je? Si je? Mira hasnesh, ka ja kem sy kështu. Po i ty beden shihar kesh o Hasan e pi shtëpie po shkoj, po ti ka e kem sy? Wallahi ma ka rrejt dikush vëllaun, vëlla ma ka bo. Mo bre. Po po dëgjoj ku është o Hasan a qysh ose vallohe, se shpesh po bojnë vakin ka të tën po rrehen kështu, s'ka bo vaki kja punë kurrë, ç'a u bo kështu ja. Po më në di kush a qysh a. Me konë fukare punë e madhe ish, se sot bëjke kërkush hesap. Veç një dije, te masha vesh që ai që ka rrej, nana vet ka me dhonë ujë me lugë që besa. Hasan, mos u gut se fukara nuk jeni. Familje e mirë e madhe ju një që jeni familje e mirë, po fukara jo e mos u gut ka daldale për vëlla, kqyr çka po bota, qysh po bota, mu gut mos u gut. Si fukareja, si zinxhinin të kanë me ra. Por një dije, kujna keq nuk kem t'i bon këtë katon. Kejt katuni kanë të mirë për neve. Qaj kem kuna pjanzon udhën. Veç mos keni naj seti për vëlla që më harroj naj kush. Që besa jo në s'kum një kur gjë Hasan, po unë po e se ka dole e ti. Ça të kesh nevojë diçka, që të nihesh diçka, veç ama një zo krahu m'kije tjetër nuk po di ça me thonë. Me të mira, selam bëri Jo me të mira. Edhe të selam. More ky e thej udhë me hiqe sajde, e pse shkej anej. Diçka po dika. E fukare e botë. Ik more se po na shan ai kush. Hajde, hajde, s'e kërkush. Po Jasime. Pse bre erdhe te Kroni, a t'kom thonë mos me ardhë. O era se kom me të kallzu diçka. Çka ashtu? E kom rreh Sabitin vllon e Hasanit, o mytë e kom. Se more. O s'mujta me nejt me rreh se ish ma prej ke molin krejt e kesh prej. More kanë me marrë vesh katuni që po pshtjellëm na dy. E tani? Tani më zëmë kaq mos hajde mo te Kroni. Që që, unë edhe te Kroni e ku duhet, se nuk mërzitna për kërkan O, t'u kisha lut mos hajde mo te Kroni se kanë me marrë vesh, edhe shumë mirë din që aga më ka dhonë djep. E Jasime, unë edhe te Kroni se duhet, edhe ti e din që ku më të marrë. O e di që më don edhe du, po me marrë vesh aga, më za ma keq. Edhe me kon me ty te një thirrje tëj. Po s'bon me marrë vesh katuni. Hajt se e kqyri e foli diqysh me babën e ja baj diqysh e çon dikon se te nashti. O nuk shkoj unë për atë fukare. Ai fukare është. Po edhe mi çu n'mësi ti badihava e ki. Pse po thu Se s'um jep oga, se më ka feju n'djep. Për fukara më ka jep. Qysh, qysh u kujtu me dhon për atë fukara pa shku e taj që vallahi. O badihava e çon n'mësi, ma, ma mirë hiq mos i ço. Po ai fukara s'më tonë e tonë i ko. Hasani, po ngëm. Ty qysh pe shoh në rend si fëmijë nuk paska po po do ka me të grabit edhe këtë tjetër punë nuk paska tjetër vlolje. O hec ma shpejt ik se po na shan ai kush, o budall. Hajde u pofshëm për të mirë. Jo. Ani më tha budall. More, mos ja ka mush naj kush edhe kësaj në menën për atë Hasan fukaren. Hecëm kënaqë që më tha budall. Po nejse. E leq me i la. Agë deshta me vet diçka. Hajde bre bij. Amaneti a është punë e madhe. A bre bij, amaneti është amanet, është punë e madhe. Është obligim. Amaneti duhet me u kry, duhet me u realizu. Amanet është një shej kur ta jep dikush me çu dikun. Për shembull, një djalë a një burrë e jep një cigare me çu, ato duhet me kry. Se amaneti mos me u kry, ajo është bedeva, është e keqe, është mallkim. Hajde shka ti të çka kije. Jo, jo, sen veç nana rahmetlik jam thojke mi nderu tezës, se tezja është si nanën e dytë. Veç për qata të veta. Oj çika jeme, tezën duhet me nderue, se tezja është sikur nona. E po, duhet me nderue tezën. Ty be prej si ka dek nona, e jënë konë dy, dy tri hera heq. S'po vinë kurrë me ma çel derën. E po nëse nuk vinë, atëherë nuk shkon as ti. Po, ti duhet me majtë pak ma shumë, edhe hatri nonës nuk duhet me shkput, krejt e duhet me nderu tezët. Unë mi nderu tezët po, e sa herë t'vi m'ju bo hizmet, po s'po interesohem kurrë me thonë, a ka gjetë naj burrë, a ta ka gjetë naj burrë, aga jota. Se unë jam rend martesës. Çka kjo punë bre bi? Baba këtë punë e ka krye. Baba të ka feju kur je konë pa le hala. Për kënë është? Për djalin e Alisë dhe Metlisë. Unë e kom pas dost. Për Hasanin. Vëlla, boll keq kjo punë. Pse keq? Çka folet mrapa s'kthehet? U dalë pej gojës babës. Djalë i mirë është ai, baba i tyne konë burrë i mirë, konë shoq i mirë. Kjo punë çika jeme ka përfundue. Ishalla ai djalë bëhet hazdëre, ishalla vjene, duhet m'u martu çika jeme. Po ata edhe janë fukare. Zoti ka me dhone me marrë, jenë konë të ri, tash janë rritë, punojnë, gjallnojnë, edhe ti duhet me shku e me punu aty. Me ndihmu shpine, me përkrah shpine. Boll zakon i keq mu më feju. Pse zakon i keq? Baba të ka fejue. A do me ma kthy fjalën mua? Jo bre, jo, nuk kurrë s'ta kthej fjalën ty. Po, veç zakon i keq, sen s'po thom, fal. Çika jeme, zakon të keq nuk ka, krye e punë. Baba të ka feju. Ma bën hallallëk se pak u nguta. Veç e kom gajlen tone se po të lo vetë këtë. Jo, baba ta bën hallall, po martesa duhet m'u krye. Ma bën hallall se apet pak u nguta. Hallall ta bën baba. Po martesa është martesë, duhet m'u krye e punë. Pas baba ty bja. Hajde, a lodhe ti njeri? Po, vallahi ka gjam lodha. Qa bë ti? Vallahi që të tash dura të fshi pak a bërë. Po, kush a, kush a? Jo ty be, s'o konë kush as me që të ronë këtë shpi që është se të na herës. Ani, ani. Naj sen të reja, naj sena. Po ty be kesh katun që aty, njëve këshin rreh djalin e Alisë më dhëmt. Vallahi. Vllajn e Hasanit, po vallahi, Sabitin. Po për çka more? Edhe nuk janë axhaxhi, ata veç ishin bo marak, s'po di ke që është të theshin për katun, s'po dihet kush. Hajde, det. Ku mi di, qa Boll keq ka ka bo. Po vallahi, më dhëmt. Se nuk janë axhaxhi, ata janë shpi e mirë. Po de po, ty bën keq? Po bohen të sene, çka, çka, Ty be keq ka ka bo boll. Po djali a, s'o ardh hala a? Jo ty be dol që atje hala s'erdh as, ka gjo puna marak se vanu. Ka gja më t'ju dalë, para se me dalë nuk dalë ai. Ty be dhe vetë ju bo marak se, s'di çka bo. Po bona marak, a bishe qysh po ndodhin senet. Po ty njeri, qëta jetimat mos kanë kish diçka me këtë çikën e Mustafës? Jo grue, se me kon e kishin rreh Hasanin e Sabitin, se ata Mustafa me Alin jon kon dosllarë shumë të mdhej. Edhe pa le hiq jon kan bo për hajr ata që len çikë ose djalë. E s'po ma merr menja për ata që u bo ashtu. S'po besoj. M'u çudit, s'po di njeri. Edhe a pe sheh që s'duhet me i bo këto sene qysh i kan bo hala pa le për hajr këto sene nuk bon ashtu. Nuk o mirë. Ty bën keq boll. Po më dhimen, jetima. Po, po ty be. Ani ti njeri, po shkojmë pe bëj do bukë mrena. Po vallahi se këgja e mundua, haj. Ew, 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 ew. Çka të bëva ki? Po ty, edhe ai djali u vanujnë bo marak për to, këgja herët të dalë, s'po dihet. Po, po. Hajde zi, djali, Hajde, po, jo. ku ke dish tash? Kesh bo, dej të krye një i thirr sot jam me do shoke, ty be metëm, por pak durim po metëm. Po, me djali, po këgja më tje dole, u bona marak. Jo, ba hiq mos u bë marak. Jo, po, vallaj, se po ndodhin do sene qa mos. A njëve naj sen për djelë të Alisë, çka, diçka që e kishin rreh djala, njëve naj sen, diçka. Ma herët nuk um ditë kurgjë. Po, e pash Hasanin që atje kesh ardhë nëpër pjetë. E Hasani diçka më kallzoi edhe ish bo tym diçka, tha, a di ti naj sen veti mua. Thash nuk di kurgjë, tha jem tu shku me marrë një delme, dikun ish tu shku me marrë një delme nalt katun e, kallzoi tha ma kanë rreh vllaun ish nervozu ka gjatë Po qysh të nervozu që e kanë rreh vllaun e s'dihet qysh që ai me di e kur. A shumë e kishin rreh baba? Shumë vëlla e pa ata për qef s'e ndalën kur del me të rreh qysh që e kanë rreh. Edhe s'po dihet për çka. Se ata janë të urtë vëllai djel të mirë, fukara po janë të mirë ata. Më dhemb vëllai. Sabiti. Djali jam a lodha mujtë. Jo, jo, nom. Ku ke djali jam se vanuve ka shumë? Kesh më dashur, pak se ti nom po ta punë. U vanuve pak, po jo mos u bëni marak. Ty be ka gja bona marak, po qyre djali jam ti kish met. Ruj me kanë po shoqnohesh e me kanë po rrine, se bjen njeri n'bele, pa hak pa hile që shtojnë pa sherr. Shoqnia keqe Të merr në qofë. Jo bre non se nuk jem rreth mi mos me dit i di këto sene se kurr kujna s'jem tu i bo as tu ja nxon udhën kurgjë po dal n'punë të mia i kam punët e mia une nuk kam punë kurgjë me kërkan hiq mos e bani Ani ani djali jam veç ti kish mete po hi une pe bëj qat çorbë hajde me hongër bukë se e ftofet çorba. Djali jam edhe një po të them shko kah duhesh veç punë ç'ke për zet zoti se më shkon mend për bela diçka kah morali a kah se je n'shpi babë e babgjyshi na shku udhës Qëto po ta them se nuk po them mos me dal me shok, se duhet me dal, po duhet me dal me mend qysh duhet. A po m'ndjen që po flas? Qashtu është bo pa marak rreh hiq Se a pe sheh që djel të Ali se ka rreh edhe s'po dihet kush e ka rreh. Se po ndodhin katun ça mos e ngoje babën ça po thot. Baba edhe diçka deshta me të kallzu bre. Hajde. Hasani. Po. Osht me e pre malin mos uj se kum dit me dije po ta baj sa orë jem shku e peshe la malin e. Allah hile s'merresh me atë punë se ata s'u goli jetima vet u kum thon me marr mal hiq mos e bë dert për atë punë ti mos u merr me atë punë hiq se ata do të presin vet kurgjo s'bohet e merr naj vishkull dy tre ça bohet a bohet naj sen e mos u përzi në ato far senesh ashtu se edhe te mali kur e morëm Sabitin e kishin rreh kishin bo llam. Nejse bo ti e din apet punt e di ma mirë ti veç ti më ke thon kqyr mos pe prej naj gosh Ja le mos kje naj far diçka se po më duket si dyshim diçka po shka puna mos del te ti naj sen. Po jo bo s'kam unë gesh në atë punë po unë veç thash të kallzoj se. E qashtu edhe mos u merr për mal se vet për mal u kom thon le të shkojnë të presin s'u gojle. Po jo veç ti më ke thon kqyr mos pe prej naj kush. Ani tjetër kush po për djel ta lis mos hiq mos jani. Se janë jetime janë. Ti e din apet ma mirë bo. Ani se po hi mrena pak e. Hajde. Ani Hasan. Je marrë me një punë, baca e koft. Me nonën bënum llaf, Edhe erdha te ti me kajt një dert. Hajde koft. Edhe ma ma pleqnu qysh din. Baba rahmetli Alia ish kon dostlar me Mustafën, edhe ishin kalu shumë kohë bashkë. E kishin pas kanë bo një farë miqasie, hala pa li unë edhe ajo çika e Mustafës, që mu martu me trash dostllakine e miqasine, me nejt për gjithmonë miq për qefi, po baba e ngat ka ndrru jetë, ma nuk është Allahu e pastë bo rahmet. Amin ishalla, e nona më tha që nusën ti e ki hazdër tha, po me shku tha ti, nuk është tha bash e hijshme, tha e çojmë tha Jahirin tha se është pak ma në moshë, Edha me thonë, a kishit pritu me shku e me vet atë burrë, a e keni fjalë qysh e keni pas me babën rahmetlin? Jo bre s'pritoj për ty se dostllari jam kon edhe me Mustafën jam edhe me rahmetlin Alin dyt dostllari kom pas. Kom pa nie diçka po krejt qysh më kallzove s'kom nie. Ishalla hajr se s'pritoj për ty me ecë për këtë punë hiq. Kofsh faqebardhë burrë. Si për evlat temin eci. Po edhe një sen po t'ves. A mos është marre Me shku me i thonë për çikë nashta ai nuk ka harru a nuk don me ni a. A është marre me ja përmend këtë farë pune? Jo, jo nuk është marre me përmend, jo shkoj unë e shliri tham. Se e kanë bo atëherë e kom nie ti a the që e kanë bo atëherë pa leje e qashtu. Sa marre kurgjë me ja përkujtue koha ardh tash je bo burrë në rend martesë. Pak i kem punt, jo pak po kogja fort punë t'ligsht. E. Zoti është i madh, ai Ka me marrë me dhonë shumë, e inshallah jep Zoti të marrën për ata, s'do të me thonë kurgjë që je sot keq e s'bohesh mirë nestra. Qashtu. Po, edhe një selam çoja bacës Mustafë, thuj, për që jem fukare, nashta i don Zoti dhe neve na nimon. Jo bre se Se shumë po Mustafa tutna. është burrë i mirë, s'besoj që veç për fukare që u në behonën në atë punë. Se Alin e ka pos dost shumë, ata mos me konë dostlarë si kanë bo atë punë me Edhe vete nona ashtu. më tha që Mustafa tha është Kur burrë i s'ma merr kompriqit. menja. Që thot Mustafa diçka që nuk i fle kësaj pune, se kur të flet burri e flet një herë po, po, jo, jo. Kofshi faqebardhë të dy që besa U rujt se Zoti edhe ju. më keni nimue gjithmonë po me harq Jo bre se borxh e e ke. po me punë. Borxh e ke. Pej Zotit. Po fukareja kun ders qel ty bën keq. Po bre edhe fukara Zoti jep se din me marrë me dhon ka, inshallah Zoti jep të marrën e. Inshallah jeni faqebardhe, me ftyre. Amin inshallah. Jo jo qatë ftyre kem shyqyre. Elhamdulillah. Çka ka çu Zoti. Hiç te Mustafa s'pritej me shku, se edhe kam jaran kështu, edhe rrim bash shumë herë, Po. edhe o burr i mirë, po ty be. Ma bën hallall se pak nashta po të ngushtoj, Kat po me kat, me që të ta hallall. manet kryma. Hiç mos ke dert, mos boj gajle për Nashta këtë punë. me të dhon para diçka ty bën Hiç ka mos e mundësi bën llaf ata se e për di një punë të argat me juve. prashit e me kësit kur duhesh. T'rujt Zoti, faleminderit shumë, sona kam me shku fis se brela për Zotin edhe për ata dostlarë, edhe për ty. Kofsh me ymër e me faqe. Hasan u gëzosht, Mua më mua niz izën pej Zoti Hasan. e u pofshim me të mia me hajr inshallah. Inshallah. Inshallah më xhevap mirë. Shpejt kam me shku me të dhon lajm të mirë. Për hajr koft. Mos del. Hajde o dhamor e selam, dijeni e sabitit aty në tanëve. Aleikum selam, falënderit. Me ner, me ner kafsh, hajde shumë selam. O, vallahi, i kalon Alia këta djelë, po, djelë të mirë po bohën, Pile Hasani bash djalë i mirë. Po, po, qa me bo dy Allahu, qështu. Po, po. Hajde, ba. Pa, vle, valla, qysh i. Jo, jo. Qa bona ka ke? Vallahi, kesh dhe i pëshët e po. Allah le bob qa ke Hasani diçka i thash na lërrim Po, vallahi, ke Hasani, bash me punë ke edhe me artë mirë i mbo djelë, se i konë fukara, e ka nis pak me përparue. A ne çka është i hali këf, për qa ke? Më set më qaj për qikë të Mustafës. Aja moti e këshën e krye me isha aja punë veç për me bo me dije, thej këtë djali që po ngushtohen na me nis këtë punë e ty të njeh kështu e je pak ma në moshë, unë e me shku met. Mja përmer Mustafë për atë qikë se ata qysh herët i kanë krye senet. Se jenë kanë shumë dësllarë, ja kanë dhonë hala pa le, jenë kanë bo miq. Po ty be djali mirë edhe me artë mirë, kështu më nderoj shumë. Pasha Zoti bob mue, kjo far punë s'po m'pëlqe hiç bre. Diqysh hala pa lin, pa dal këtë dje mos u me dhon. Pse bo pse Jo. pëlqen ty? Për çka s'pëlqen ty? Po s'po m'pëlqe bob se diqysh Hasani është fukara. Edhe një i shkret be ty bën Po nuk jep. çka është puna që fukara? Edhe së një mësën të gjinën qysh mistohen, ata e kanë bo burrat këtë punë. Qa po të vret këtë ty diçka kjo punë? Po vret se s'pe shen rregull këtë far punë bob. Pa le bo, mos u merr me ato sene se s'janë tuat ato i rije ti për të farë senesh. Bash mirë e kanë bo shyqyr, ata me që janë bo, me qef janë bo, dosllari janë konë. Edhe kush do s'ka të keq aty. Vallohe në peshet keq edhe hiç peshet tuz këtë far punë çka pas kam bo. Bab te i kje dyqysh senet se, se të veçanta i kje ti dyqysh. Edhe po më nervozon ka po, ka po flet. Ti merre qysh duhesh bo veç që kjo punë era mirë s'pe ka. Djali jam mos u përzitin punë të mia, se unë amanete ku me shku me ja kry ati djali. Se e dhash fjalën. Edhe bash s'pa pritoj hiç me shkue. Po leo boba ta manet. Edhe ty të la pa martu edhe këtë punë ku me shku veç me kry amanetin, që erdh ashtu që më tha. Po vallohe bob ma mirë kon me shku te Mustafa për mua, por djalë tonë se që po shka për atë fukara. Qysh më të Mustafa, ajo është e folën ajo. Ata e kanë bo hala pa le. Ma aty u kona e punë. Mos më bëti mua vër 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 këtu më më qitë moraleve që sen. Nga që po të them, na babë e babgjysh që të punë se këna punu kur. Mos më shka ka morali huj ka senet e mos u përzi në rob të huj sa është robi folën. Apo një që po flas ajo. Edhe në po të tham bob, atë çik me shku të tërku kur, e ku vendos me mor. Qi s'ka vështu të tërku? Hop! Bre pisi zona. Ti po më shkon rob të huj po më bje belek ho. Ma mor fytyrën. Beteri zona. Çka bo të njëri? Ajë mos më falë Allahine. Çka jeni tranu more, ça bo kjo zhurë? Po da ftyrën ma mor aj. Veç e kam besnu se i kisha kallzu që atina. Ça bo të njeri ta kjo zhurë? Çka bo të njeri? Kë farë hamomi qërë që më nërvëzoj qërë qërë të qërë, këm me marrë tha qikën e huaj, pa ajo qikë e folën është ajo, ajo është punë e kryeme. A di që do të thot mi marrë robin e huaj? Hajme. Nafakën e huaj, që e kam bo për haj. Jo, inshallah. Djali a xhami, du të me nejtë gati, du të me folë edhe te. Ja ty, bez ba heq kështu? A di që më ka nërvëzu, më ka qitë kejt pej takti. Bile bashkë me shku që tash me herë ka me shku drejt të Mustafa. Ka dole bre të njeri, mos të gotë se i folëm edhe djalit. Edhe ma rrit ke zonin. Ja, bo, për fjallës, bo më jakë Pa se të resh për katun që shtu. Jo, bo, boll mirë ja pas ke bo. Fjallën me ta kthy s'bon. Pa veç e kam veç një se se ai zoti nëse kisha bojt ashtu kurr. Jo, ty be boll mirë ja pas ke bo. Me ja kthy bobës fjallën, a? Jo, pa, a di qa do të thot mi marrë robin e huaj ashtu? A di çfarë me ftyrë të nxënte, na rrok e kesja, na keshin hallku, janë fukare, janë rrit për gazep ata, dhe janë që mu një mue, e jam me menua sa fare. Jo, vallahi s'bon. Kush e ka shti dikush, të s'po besoj që ka ky kejt pej veti ata. Zoti e din. Se këtu edhe katuni i shtien këto sene, i bojnë këto farë. U s'di me korri ky veç. U që dita kur janë një ka arrit zonë ashtu për rob të huaj. Inshallah, s'ja ka pi sorra met, më besatu, në qikë që e kanë feju në beshik. Po po në fund na del, na del të kjo punë, këtu do të mera kësaj pune shpejt. Që ti grua, shko, kqyr ka, shka ja, qa u bo ma të farë me luni. Qu? E mos ma le me dalë për të, sa shko me grabit, as djeta, ai diçka fjalë të mëdha mi foli shumë. Po, po, veç, edhe këtë djalë me të pa martu të njeri. Hajt se i vjera një tina, për në rob të huaj nuk do të më më rrok. Gja kush e ka kësmetin e vetë? El hysme, lal hysme, la qërë të qërë. Qysh erdhe kjo farë punë ty, be një kum kujtu kësajna që më del tash nena dallaver me djalë të nej. Po, Mustafa. O, hajde bërën. A je kësaj të Po, mëre, po. Hajde ja herë, mirë se të ka pru zoti. Mirë se të gjeta, po. Është vëndën, Si, ku je? Zola jesh në si je. Po, po, mirë jemi e bërë. Që në vajte për ai kuftë. Amin, jo, rabi. Pa je moj? Merhaba të koftë. Merhaba. Qysh je? Në më shënësh mirë. Valha që pejzë. A je ma të moshku je vete? Po, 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 jesëm. Jo, rabi shyqyr. Te vetë qysh je? Po, mirë, mirë. Djelte. Po ej. Me plesni ka pak po. Plesnia vëllai pak po. Po ty be. Po çka me bo, çka me bo. A po del kuna, po dje kusha. Vallahi si ka një herë se unë i vetun. A po vëlla. Jo do punë do, po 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 ka herë po e po vinë shoqënia më po po. Ani ani. Alhamdulillah po. Po po. Hajde mirë se të ka pru po, zoti, hajde. Po mirë se gjeta pak me punë jam. Hajde inshallah. Amanetxhi jam. Je marrë të ti, do djelë të Alisë. Rahmetlis. Po, po, Hasani, pikërisht për to. Po, Hasani. Ju e din ti ma mirë qysh i keni pas ato miqësi përpara, e djali u është ke, me të thonë vete, mua më ka que, më ka bo amanetxhi. Po të ko bo i meqëm ai djalë mëre? Ty be po, djali mirë sa dush. Jo, ai djalë të ko bo shumë i meqëm, ma pëshe sa mëren. Po, ty be. Po ja herë, unë Alinë e kom pas dost. Po. Jemi dasht, jemi enë, kemi hongër bukë shumë, besa edhe me ty. Po, kemi nejt shumë herë bashkë. E vërtet, po. qashtu është. Une atë qikë me gojë teme e kom bo ikrar për Hasanin e Alisë. Për hajku. Shyqyr që ju pas kanë mundësue senet, e inshallah janë afrue, e shyqyr që ka me afrue të dasma inshallah, Inshallah nafakë e hajrit Po si ty për be, ato si për mua. Jen bo ata djelë të mirë, jen rrit pak te dim mo punën Po e tyne shyqyr, veç po se më ti si kanë m'kon, për shtëpi, qashtu është. E kanë një vetën që janë pak Po, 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 po. të hazdruan për këtë punë, e unë është e ke me thonë me më qaj mua, bile e marrë pa pretesë për ta. Këto po të besoj, po ai po më hyn edhe ma shumë Edhe n'gojë. po kam qef ato fjalë që po i flet burri tamën, qysh u kon përpara se sot po luajn pe sheh Mustafa qysh po luajn senet, po luajn fjalë. Vallahi burrë unë s'i luaj. Hallall të kuft. Hallall paç gjithmonë, gjithë u dal pej gojës teme ajo Se mu më kënaqe me këto fjalë kur po të ni. Gjithë u kënaq ja Rabi. E ai djalë më neroj shumë, e djalë i mirë sa dush. Shyqyr i madhi Zot. Po jo Mustafa i fukaraja nuk ka fort kurrë itibar po na duhet me i nejt gati e mos me i bo hesap ashtu po duhet me i afru këta nga të Unë nuk e kom dasht Alin as për malltar Po e kom dasht për burrni që ka pas. Po ti kom burrë i mirë, Ahmeti po Ka pas fjalë, ka majt fjalën, u kon prej takati i ligsht, po kurrë s'e ka lakmua tjetrin me ndryshu burrninë e vet. Kem nejt bashkë disa herë. Qa ashtu është. Knaqë jemi, s'di shumë mu danë mes veti. Ishalla takohemi na dy jo me të jara. Ishalla e mua me këto fjalë më knaqe. U knaq gjithmonë o burrë. Që e pruna atë fjalë tamën qysh u kon, mos me lujt burri fjalë. Qa ashtu u kon. Ja herë bre, shumë hajrë bosh. Hajde çika jeme, hajde. Që kjo është çika jeme, që po, po folë për djalë mashallah, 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 mashallah. Mashallah paç. Më fal o bac, ma bën hallall, se më gan. Çika jeme më kuqe. Hajde ec. E Mustafa, Mustafa, bre po, ty be hiç mirë s'e merr që kjo. Ty bas mua se s'ka bo vaki asnjëherë. Po, po ndodh ka në burrë. Po ndodh ka, çka me bo? Ja, ty be që këshaj hiç s'e merr mirë, veç hajli kuft. S'ma kona as mua, vëlla. Po të kqyrëm. S'e di, Mustafë. As unë s'pe di. Tash ti punët e tua i din, amanetin unë të kryeva. Po. Me ato fjalë më pëlqeve shumë. Se te burrat nuk luaj fjalët e këtu e knej që ishalla hajr. Te unë s'luan. Ishalla. E tjetër s'po di qa me thone. Unë qat lajm do të m'ja çu qysh më the. Qashtu me çu lajmin. Qaj është lajmi i vërtet. Elhamdulillah prej Zoti ishalla hajr. Ishalla Zoti e bo me nasip edhe rahmetli si shko ai lajm. Ishalla. Se u kon gëzua shumë. Po ty be ke pas jarani shumë me to. Shumë. Tepër, mos me pa pas jarani s'ja kishe dhon hala pa Edhe shoqes tina i bo shumë selam, e ja u bo për hajr. Shumë selam, hajr paç se Zoti të. Hajri të gjetë o burrë. O vallahi Mustaf, krejt mirë ke dej qëtu, po qaj sheh hiç s'më knaqe veç intereso prej për këtë punë pak. Jo valla më do të më interesue. Se ti je edhe ti i dishëm me këto sene, je i provum. Po edhe i vetun o burrë. Vallahi intereso pak. Do udhë do anë këne jo për çka s'mundet me duhet, na duhet mu pajtu me shumë sene, ne ti kemi pas shumë sene në këtë sene. Ajo që e bone që ata të qysh mu go, shumë shej i kes mu go. I mirë hiq. Hiq, jo vallahi. I mirë hiq. E unë atë lajm do të m'ja çu qysh më the. Po, po erë. Edhe ka qef me ditë nashta edhe për vade pak puna qysh pa jetë. Për vade, selam bën ju, ai kur është gati, unë qatë ditë jam gati. Kafsh faqe bardhë. E bardha e mira të gjetë gjithmonë. Paskëm qa i kallzoj, mirë shumë, e me të mirë meç. More mos ma prish ke që kje dhe e pata gëzimin, bara me to me ty po. Vallahi që aty pak s'na knaqe veç, qysh ka thonë zoti, rri gati izën. Po me emër të Allahit. Po non, ka shkaj baba se e kom idhnue, ka gja fort e, ishalla ma bon hallall se boll fort e kom idhnue. Vallahi djali jem, baba jot shkoj te Mustafa. Me folë njerë puna e qasoj qikes që patëm feju kur u kom beshik. Valla bre edhe ky baba po të kallzoj, mundohet me bo burrni, me do njerëz që nuk e vlen as me i folë në rrugë kur të pajsh, këqyr me shku mas punëve të atyne harfokareve, që ty be s'ja vlen për ta me shku as me qitë një hap. O djali jem, mos u gut, se Zoti ta çon fukarallakun e ta çon pasunin, kjo është sprovë, sot ai është fukara, nesër mund bohesh fukara ti, çka të kesh ki me vesh, mos harro djali jem. Edhe një punë po du me thonë për Çka qaja çikë nëse nuk don me shku te qaj, bo, shembull nuk don me shku te qaj, çka ta merr menja ty? Fjalët e burrave, djali jem nuk kthehen mrapa. Ajo çikë u bo për hajër qysh n'beshik. Ai është rob i huj. A pse a nuk ban ajo çikë për mua nana? Ai është rob i huj, nuk ban për ty. Po pse nuk ban për mua për shembull? Nuk kthehen fjalët e burrave. Valla edhe këto adete boll këqija i kishin pas. Ha, bre djali jem. He, më zë më keq. Qysh u tek në atë farë qike? Haj rob i huj, haj amanet i huj. Ky ja ka nis me ja kthy fjalën babës të vet, ja ka nis pse shkon, ja pse s'shkon. Haj medet haj. Po ty ben tek ma rrëpllaj këtë derë. Qysh po duket ky? Do më bo foqja zoti. Hej zoti e boftë haj. Që s'do me na lshu pa naj sherr ky far djali. He taksirat. Hajli koftë, baca Jahir, qa ka të re? Rri me qehre, e bonu burrë, e bonu djalë i mirë, se tash je bo burrë prej këtu e knej. Për hajr koftë. Qat amanet që m'ke çu, ta kom krye, ta ka bo për haj, qysh jenë kon fjalë s'kanë lujt hiq. Edhe m'ka prit Mustafa qysh ma mirë, ma burrë i mirë, ma burrë i mirë, ve lodhesh. S'i kish harru fjalë që Vallahi asnjë jo, edhe m'ka knaq. E ju kofshi faqebardhë të dytë. E qa me fjala kur me shku me marrë çikën, a qysha? Kur ti kish rene, ti tha u i përgjegji. Ti dike derë të tua, tha kur të gati, tha unë jem gati m'ja dhonë, ja kom dhonë se e kom dashta babën e tij shumë, e kom pas jaran. E ti tash tu e knej, mos i harro këto sene, këto fjalë, miqësisë asht mirë, edhe je marrë pa fije pritesë. Edhe njo po ta me të vetë. Hajde. Qat kalë ja bën me ma jep, me shku me marrë nusën. Po vallahi gjithqysh. Se ty bën kam ça me marrë. Veç të kohë për haj se po. Hajt paç e falënderit për teje. Me ta kthy ty bën kam mundësi me para me diçka. Edhe ke me të nimue sa të muj. Shumë falënderit, se më ke mërzit që e besa fort. Edhe njo po ta me të vetë. Hajde. Se masi e kam na fok, e na sham bjen. Po more veç veç qysh ja. Po vallahi e po çfarë çike. Bash, bash si ajo. A ishe mirë? Vallahi e zoja e mirë bash qysh duhet. Na fake hajrit ishalla, ishalla keni miqësinë e mirë se boll mirë. Vallahi po knaqna. Eh. Baba ko një meqëm, ka pos ku, ka ditë ku me hije. Vallahi, po po jaran jetë, ku kom burri mirë edhe ka që zoti. Veç po mjetë po. gjekë t'i shkon gjallë e me po bileru e bën shpi. E po deka, e po deka, zvet ajo. Shumë po më bëhet qefi që po po me Mustafën mik. Mirë shumë Hasan, e une po shoh na po eci, e ishalla u zgat miqasia me të mirë, e une amanetin ta kum krye, selam të ka bo Mustafa shumë, mua më ka prit tamam si një burrë qysh lypet. Pak po më ngushtojna besa po ty bën kam ça me të dhon. Hiç s'është dert ajo. Po ta dho, ama shumë ty bën kam mundësi. Hiç hajde t'u rrit nera e kofsh faqebardhë faleminderit. Faleminderit për teje shumë. E Zoti u rujtë, u zgat ajo miqasi me të mirë. E për haj, për hajrin e tij po ta bëj. Hajt paç e faleminderit për teje. Të ka bo shumë, burri i mirë Mustafa shumë. Edhe ti selam i bon shumë. Ani shumë selam e me të mirë meç. Faleminderit për teje edhe për atij burri që s'i ka i ka marrë fjalët e s'i ka harruar. Selam. E jo po mirë ka po shumë u gëzova. E jo po mirë bo. Ku mu martu kësmetën, he? Dhe ishin fukara kur s'ke mu martu. Vallahi më për. Shalla është nusja e zëja, edhe kësmet ku me mush një kerr fëmi, në shëshollën e përparojna. Ah, po mirë, po, ah, po, vallahi jam gëzu, shumë. Fukara e po kthej ka nëherë, thej ke nona. E... Uf. O, hajde vlo. O, vlo, vlo. Jo, ja. Po, për që ke basja e? O, vlo, na ka dhonë rëbin. Po, S'kish harru. O, hajde paç, falënderit. Një më valë për juve dyve. Amin inshallah. Vallai, baca Mustafa burri mirë, s'i kish harru llafet. Allah, Edhe pasa moj fjalën. Baca Jahir shumë burri mirë, ka ecë si për evlat vetën. Ja, peshe vëlla, thej ke nona. Edhe fukara e që në herë sytë. Edhe ti ku me të martu kësmet. Fukara po e kemë robin e mirë. E more vëlla. Me shku mi kallzu nonës. Shka vëlla. Shka kallzej. Se gëzohet bëhet për dinje. E, të këshëm pos naj plë me shkrep. Po s'kemi sa me shkrep. As me shkrep e as me gëzu me qa, veç nusën bile vjen nusja. E, më lë të shtë, më lë të shtë. Që s'tron men për mu heq. Meta të shikit paro burri. Hasime, Hasime. Hajde gotë ma shpejt gotë se. O bo puna bërllok. Veç të marr një shami. Po le shamin hajde se veshin tesha qerit se ashtu kështu te shpia nuk guxojmë me shku na se myt baba se hasmin e kam kojshi po ku të ma shpejt mos u vono. E ku po shkojna? Shkojmë te një dajë kom fol me tonë hajde do i bujmë diçka. Ani hec ma. Hajde ku duhet. Nga, kështu pja bojna. Na do të me nejtë sonte qëty. E me këqyrë se është puna hallakon dhe i qetësohet situata pak, që e shohim që nuk po livrit naj katunara diçka, ecëm kadale trop molit e dalëm në sherr. Mërë ti njeri ftoft qëtu. A s'ka naj shpi me hi këtu naj kona? Po është një shpi që tjetë e dojt, po na bje me ecë shumë, do të me shku në Kaçanull. Kështu që ma mirë e kena në potok, e lëshojmë Allah, ma mirë e kena. Banën me na nxonë që ples qëtu, ka me na myt dyve. Po vëllai gole s'pe kam edhe na myqin, veç mos të meraj Hasan Qeni, se gole se kam me de keq. Bile ma mirë shkojmë për atë dyja, do se me të maraj Hasan Qeni. O nuk shkoj për fukare kurr, e bile për Hasanin. E ogës tem kurr nuk ja bëj hallall që më ka jep te qaj Hasan fukaraja. O këta të vjetrit ishin kon krejt budall, pa lind hala fëmija, me kqyre me martue. E po që o zateta në det me Hasanin s'ja fali veti, qysh nuk e vrava edhe ato dhe i shum nuk ish marrë vesh kurr sen, mëso për vlla ti Sabitin e rreja edhe sot atë ditë kurr kush nuk diti sen për atë punë. Na duhet mu rujt po s'po na nxen naj plak qëtu po shkojm t'i kallzon ogës te shpia. Jo bë nuk besoj që po më duket nuk është kurkush neve. E pe han ti para Hasanit. Po gole s'pe kam hiq, veç mos të meraj far qeni. Po diçka ka ka bo. U bo zezita, Allah. Po çka bo, po shkja, çka s'o kemi diçka në qeni, vlla jem. Zeqiri i Jahirit ma kish ik çikën. Jo, bëj sholla. Pasha një dha nusën ma kish marrë e var pise. Një vëllove që ka pas me të mërzi, se ke punë është e kryme. Valla një vëlla se më kallzoi Mehmeti ai dëse tha e poshtë tha udhës i kishin tha për pjeta dytë. Edhe është tramojka. Po çfarë më e pash tramojke, na jem fukara se më ka dasht, ai e ka tradhtue. Edhe poshtë një ditë që më vëlloj me të kunda mi thëqej. E një është e mirë, të e pa mirë me si tu. Jo se poshtë më kallzoi Mehmeti vëlla. Ah, jo be fjalët tuaja mos i besoj, inshallah se është e vërtetë. Inshallah se e vërtetë, po pa e marrë vesh nuk e la. Po dhe ai, kështë pa e ki ma i zëtë se unë e farë. Do një lajm të kesh ma dhe, vëlla. Jo, jo. Ah, me dhe, vëlla në të kjo është atë gjallë të pas marrë. Të me t'ja hini pas farë sëftinaku. Mos të se nashta smrët me konë bashkë që shpo bënem ti. Për këndi që ty bes marrë të më vëlla, se na jem të shkret. Na kush na e mund të ty bën ko. Na kanë lënë për kush, edhe që jem fukara e tima, si vjesoj punë. Vëlla, do të më se marrë nona vesh këtë punë. Jo mi kallzu s'bën, se e po mërzitet shumë. Edhe Kysmet e di çaj bëj unë. Të koftë e vërtet besën për ta do që kom ja gërdhit nusën. Jo mos e se ti e pak e goçë, s'bën me bosh të punën për vëlla. A nani, hajde se të ka marrë nusën a dyja. Ka po shkosh tash? Hajde nëna. E Mustafë. Hajde bërë. Vallahi erdha pak me punë të ti o burrë. Hajde koft. Që nja dy ditë djalin se kam të shpia hiq, edhe më kallzun edhe katuni që ta kish ik çikën tone, ran më ka ardhë boll, idhnu më ka sa dush, se unë e di edhe historinë e asaj çike qyshin i kom malin. Qa është është? Qyshin i kanë mësua, ran më ka ardhë erdha te ti me bo dert qët punë typen, po di. Mirë ke bo që je ardhë, mu katuni më kallzun, se unë s'e kom dit, që e kanë pa çikën tu ik arave bashkë me djalë tënd. Ftyra burrë na ka shkue. Vallahi ran ka ardhë boll. Vallahi burrë, unë nuk di qysh me i dalë kësaj pune, unë çikës tem, ku me di çka me bo se pos vrasës se kurgjo nuk e Edhe jeni kon dosllar qashtu me Ali Fakt. Ngratin rahmeti pas shpirti. Qashtu. Edhe ne kemi pasi doslakik nena, bile na kanë prek pa vend shumë. Shumë e vërtetë. Mos me pa kon qajo punë qysh u kon, qysh e keni pas ju me Ali nuk u kon shumë e rëndë. Qashtu është. Po qajo punë mu më ka Po myt këta krejt. kanë ditë krejt që çika jem u kon e fejume për djalë t'Alisë. Edhe djali kur dalke e qortojsha se u tutsha mos mos na i se po qe, tybe nuk ka shku për zot po zet. Zoti e ka bo emër qashtu, ranë më ka ardhë sa duesh, burrë s'di qysh t'ja bojmë, erdha për qata. Ja herë ke bo mirë që je ardhë, po kjo nuk shnoshet kështu, kjo e ronë. Ja herë ftyrë mua s'më ka met mo. E di që qika është e fejume, mu që më ma ikë qikën. Ja herë, ju e dini, ju e dini udhën e juve, për temën nuk kam qari për e ditë. U jo met keq. Keq e na met dytë, po s'po dim çka me e gjetë një farë qysh me ja bo. Vallahi burrë, ti e din qysh ja bon. Po unë edhe me ja bo nashta nuk bohet qysh të thamu, se edhe djeltë e Alisa ata i ka konë keq edhe atina, Hasanit. Po qysh si ka konë, hej djali ja bo robin. Ai ka met puna qelë? E din djali mirë se nona vet e ma men mirë kur ku i kam dasht ata djel veç kuku ça paska bo djali jem. Vallahi po të besoj burrë. Ran s'ty ben pe di. Allahi ai e di qysh e. Zoti hajr e boftë ishalla. Amin ja Rabbi. Ja shtu dhe Zoti do të dilet. Se unë me ty gjithmonë i kemi qitë senet në vend se kemi flejt se jena munu drejt gjithmonë. Po bre ja herë. Po bre vallahi veç. Po bre herë na paska nxonë kjo punë. Mustafë po dal një herë pej kiameti që ashtu ka të mëjë se diqysh me vete me bo diçka, unë veç bona me dje ty e bëm hallall. Mirë ke bo, Zoti t'nimoftë. Hajde, faleminderit. Ke bo mirë që je dalë se burrat që Ishalla bëhet mirë. Ishalla jo Rabbi. Hajde, me të mirë të lasha. Amin, amin. Vallha tu menue jam boll për Jahirin. Osht tu më dhimt ai burrë keq i ka kon barabar me mue. Edhe ato djali vet s'e ka vet. Na bre jemi njoft me Jahirin. Kemi pas muhabet me Jahirin. Zoti i nimoftë edhe atij po nuk di qysh do t'ja bëj me Hasanin. Pa fol me Hasanin kurgjë s'muj me thonë. Zoti e boft mirë ishalla. E po po. Edhe shi po merr. Po se ka mu gëzu dhe havaja. O Sabit! Po që, që vlo, fal? Shumë mi do të isha të nomës. Një por dimi dhe mantillën edhe një peshqir. Që po t'jetë e vlo, që ka bu me thashtë? Vlo, pe vro, Zeqijen kur nuk e la. E me dalë në pjesë në shall, unë një në hallë, kur, kur desha në teshat grave, kërkush nuk më nje. Shko për me teshat e mua. I për se në kritën më shënë me ftyrën, thënë hallë kënë për gra. O vlo, gjithmonë ishin vra për granem. Po dhe ishin në vetëm për megja e për mal. Shko për me ti mu teshat. Po mirë nuk ka heq vetë. Hajt vlo se di vetë. Ah, kohë me shi. E. Veç ke ma zbardh ftyrën. Ah. Ejo, ejo. Edhe havoja ka me kesh sa që besa. Se gjithmonë e ka ru ftyrën alltia. Veç jem fukare me ma grabit qikën e Mustafës. E... Se për vë mere veç ti bën mirë nuk ka hiç veç. Pa ma vëlla mu këto. Vëlla, na s'ka t'jeme si kallza. Se me marrë vesh nona nuk bën ka t'jenë. Shku se mos më dhe na bërë, dhe të thamë të të menajt me asë, të do na bërë ke. Po sa mirë, vëlla. Se pa, pa e vrasë e Ah, ah Zeqir. Më ka shpal Dimitit në teshat grave, më kështë me hije. O Sabit. Sabit. Të që vlo erdha. Se kishte nona. Dhe që të dhe që të dhe sa të nis, na? E mos u shet naj kush. Edhe në vetë nona kush ka ja grue, rajë di çka mos i kallza. Po vi me ty mos me të vetëm. Haj vlla ti edhe të vrafsha, unë e bileti e ru në shpinë. Jo, vlla. Ka qa mërzi të mshtue. Çfarë mërzie, vlla, më ka marrë nusën. Veç se jem fukare, dhe ma bo këto në kurja. Jo, të gjyrat, ti nuk po bona, sa drejt vesh. Hajt vlla ti gajle mos ki se pa e vrat pa qeni ty më në nosh. Shkova vlla. Selam. A ve mos të vetën, vlla. Po, kërti. E që do me bo haj me detaj. E që do me na bo Hasanin haj me detaj. Me në thjue si bëni kam. Ku se gruja e Hasanit? Po djali jem, Po dhe është qaja plak, që ka Po kisha bitu udhën, shkon të shku të njëse për vete, ja ka zira udhën ku kam e shkue. Të shkon pak si në mërshë në këtë e kërku, ta e qëra të të shpia manata aty në kreshive. E që ku me të Hasani? Do e ndodh dika aty për nuk e di për sa ka shkaj. Se duhet më bo gati për qa darsëm, djali jem. Jo, duhet Se darsmja vjen sa hora. Jo, re, mi është, ka qa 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 të kemë të mirë bjeta sene që ishja. Hasano! Jo, hajde burra. Po hajde, hajde, ja hini ka ka për nuk e në Hajde birëm. E, sa kemi po. Sabit? Si je ku je? Që ka dole? Sa je? A mujtë, alo, sa Po, po, mirë. po, po, qysh je ti? Mirë, mirë, ja një mirë. No, mirë, no. Hasani në vdesht. Po nuk e di kur met, nuk o këtë. Po dalë dika. se- Pa të mi pika i kafe, se kur që ma shumë. A na ne bërëm, hajde. Jo, Hajde Kthehemi, djali jem, kthehemi, ke pa Hasanin. kthehemi. Vetë mirë Do, veshi. kom nere, po Po do. dha Mario, ko. Hajde. Hajde, Po, po. Met po. mira ka dhe shi vjen. Hajde. Kjo punë nuk më dok mirë. Qa kanë këta kështu, pse për lypin Hasanin? Po ku shkoj Hasani? Në në shkaj, shkaj për... Shkoj, shkoj, po ku shkoj? Hajde se vjen, vjen, mos e bë marak. Hajde shkoj mrena ka dole. Se vjen ai po, nuk vjen ai nuk është e vogël. Po grua. Qërë ma sa zue, ko ka se e gruës po vjen. A që si burri je që i këshu i gratë e huja? Po nuk e foto me ashtë gjysh po me nëti, po pa tham me trup ko ka morë. Hec, hec, se po dalë për na shena i kush, hec. E mos na nis, se gjëna dhe përmloj pak këtyre mos të mshe. Ane, ane. A u lëdha ingjë? O moj shtra moj ka plok qysh ma vrove burrin. Nuk jam shtra moj ka plok. Po nalu këtu. Po që s'kam plum, edhe ty lul ballit a dho. Po ka Po dhe shumë. që të vrojmë, lul ballit. Ah. Ah, qene, qene. Ke menu që jam grua. Po Allahi gjanazën ta marrëft. E më rezeqa, thëshë jam shkodran. E plumi pushi s'ka qa më bën. Një fukara i coft vrojti. Ku shkoj më në tash? Edhe vrajti njerin edhe për shkëtë ndru. Non s'ka çfarë bën se ja ka plot zemrën. Hasano! E mërzit. Po, hajde bujrum. E ti kësaj të more? Po, po, hajde. Për gjallën burrë. Është botën Hasan? Mirë si je. Që si je ku je? A mu erdhe. Që ti qysh je si je? Mirë, Sabit? Zotën, a je mirë? Që si je ku je? Më dole. Si je zoj? Hajde him në. Jo, Hasan. Qysh je kështu? Wallahi, nam nam me thonë. Po se çka me mirë bo, jo. por? Do edhe kjo punë, po, amanet jepe Jahirit, bashkë me mua, me shku me vërrës djalin. Faleminderit edhe për teje edhe për Jahirit. Po në varrim me orë nuk moj. Se edhe kom vra djalë edhe... S'po ma Jo. merr menja me ardhë. Djalin e ke vra, po koritë si je. Fajin e ke mund edhe Jahiri. Edhe për që ata i burë, ka bo shumë selam, më u forcue edhe për shkojmë në varrim me emrin e Zotit. Edhe bënë gati. O bac, Oj. s'mundet më ardhë vërrem, se e ka vra djalin, është fajtor. Për çka është fajtor, e ka vra për shtyrt vet, gruaja ujë s'merret. Ajo grua u feju pa lind. E din ti mirë shukun puna me Alinën e ngratë. Na kemi thonë, ku na ti lenë qik, e tjetëri djalë, pe asoj dite kemi me konë miq. A bërë morën e vërrem? Ti, a e konë aty? Po, aty e E kam. po t'lutna. Edhe një sem po të them. Urdhno. Që e besa mos ma kishë bo për haj qysh ndjep kur se kisha vra. Po peqe moj men më ka bo edhe fukare edhe s'kam s'matan. E për që ata s'më ka dhimë pisheko. Po, edhe këto po e pranojmë, edhe kemi pranu në Jahiri, se Jahiri është burrë i madh. Ja i të fjallë që një flas aty po që e besa. Po bën me fol mua edhe edhe i pranoj edhe une. Po bën gati, na po shkojmë varri me. A marrë me ardhe burrë. Jo po është burrni, është trimni, sa i burr ty të ka bo të madh. Ta ka dhon hakun. Shko merre një bunde, hajde e nisëm. Hajde, në Rri te shpia ti, mos u mërzit. Mos u mërzit, bënë fort. Ishalla mrapa vje me hajrë. Hajde. Valla marrë. Marrë pas. Hajde, Hasanu. Qa ka punë t'ja hiri me gajret? Po Jahiri është burrë. Shpijet i ti e din, po është burrë Jahiri. Ishalla Zoti jep fuqin, jep sabrin, se e të në lëbet vetën të bapën. Na pasin qafë mija to, na pasin qafë. Ja, të e dini ju. Ja dhe pe di, ma. E, që shko ka kjo dyja kështu. O, Jahir burrë. O, Mustafë. O, bëni fort, o, burrë. Valla po mundohna veç bëndra. Qyre Zotit pagoftë. Ishalla tonë me veç. Shtirë ka ka. Shtirë, shtirë, po pak e kemi një trulesim se e din mirë që faji po joni. Veç për ftyrë njeri, po munoj E qari s'kem pa po gajret, gajret, e në këtë fuqit po veç me ty jam. A ke po ftyrë ti me ardha? Mos u mërzitni. Hajde ti gru mrena se këto burrat vetëm, hin mrena të më lejtë këto sene, unë e kom thirrë këtu. Mu mu mi hasmi edhe në bërë? E din more ti që më ka dek djali mu? Boll tash, hin mrena. Hajde se di unë e vetë çka bëj. Hajde se del basi Jahir, basi Jahir me Po me bre, këto sene. Mustafa nona, nona. E, non, bre, po Zemra e ngrata, po mos met non kon jora. Mos me pa kusur, mos shih kusur Hasan, Jo. se nona është nona. Jo, jo, s'ka. Ishalla e habo halal. Ishalla. Ishalla, ishalla. Jahir, hajde se gjenozja dul. Hajde Zotit një moft. Amen, amen, tonë. Hajde o burrë. Amin. E mre djali jam. Me pa ngu babën, nuk i shorë puna kështu për që ke ngu babën. O, Jahir burri, Hajde. ka zë burrin he burrë. Je munua gjithmonë për ftyrë, për E më lehtua ti që e gjithmonë. munu, je ka shtëpi e madhe, Ara na ka konë bën, bën dhe aty edhe mu, njëjtë. bën. Zoti e pas ka shkuar. Po di çka më thonë Ryshi, po jemi ko shumë bre. Daslor, E kemi tretina. dash babën e këtyre burrave. Valla po, pa hile, pa Qyre shë. jetima, Që na vje kështu se fukara. kana menue. Ka zë veten he burrë dhe fale këtë gjatë. Fali kuft. Allahu Për e hatër shpërbleft. Zotit, edhe për Amin ja Rabbi. daslakis që kemi Veç pas. për hatër të bukë që kemi hongër. Fali kuft, Hasan. Falni, Për hatër babës. Allahu ta bëf E xhenet të e sevap. Zotit e këto sene, se aran ka konë bën. O burra, hajde për drek këti deklit të për djallë. Na Zoti Mirë sa Allah ortini. bereqet. Për na dy ju. Ishalla E ju muni Zoti me na shkua. morën. Zoti Allah Se aran na bereqet. ka konë bën. Zoti ty të shpërbleft me tana. Ishalla tonëve. Ju Zoti shkojnë. ta rujt burrnin. Për hatër Mirë Zotit. kona san me orë, ky burr të ka fol. Pe di për nonë e ngrohtë vajtoj ke të gjenazja kur unë po nuk e ardh mirë. Hajde. Nuk pjashtoj mërzin, e bëni Hajde. halal. Zoti unë më edhe juve. Allahu ju Ti gjetë. dhe për të mirë inshallah. Hajde be djalë. Zoti ju më. E ora na ka konë bre. Valla boll. Ka pas gjemat të vërët shumë. E po, shkoj djalin të rritë vetë. Qa me bo? Kur shkejsh që shtë të hesh udhëve të qia, që shtë të del. Po, po. Edhe për qëta edhe ja fola gjakun me herë. Qysh? Po vallahi që aty të se pej vorëm si jem këthyje. Qysh mi a fol gjakun? S'kam rrugë tjetër une. Një djallë të hastretit e kem dritë diell. E kam dhonë fjallën që ashtu drejtësia që të i ka. As që kam Ja. menua me marrë tjetër udhë. Bile, në keq, keq që e kem pas vetëm një djalë, me i kërku falje, se dhe falje i kërkova kështu. Ja, mus ma pranon zemra këto. Si ja Për prana nonën ju, është shumë e rëndë. ju femna si ja prana për na moshkujt po. Se ne e kem fjallën si burrat, fjallët e mija s'më i hamo, u gjithmonë kam anua për drejtësi. Qysh bre të njeri mi a fol gjakun? E u dole ka vro njerin midis udhën, një dritë, një diell. Kur që Jo, s'u jo, kon nuk të i u bo dola djali. ashtu. Jo, s'është ashtu, jo. Jo, jo, hi keq ky gabim shumë se s'u dola e pa biga hek me vra. Se s'ma ka ngu mu fjallën, i bona 70 vjet, ma ka kthy fjallën se unë e kom hik për rrugë s'keqe me qitë të marrën, por nuk ka dasht me dal. Edhe që shtu del kjo. Vallahi, gjak me fol. Se dhetë me i vra do të me dalë mes burrave, më kam kryesht burrave. Po Edhe kjo- do të mi çu kryet përpjetë nalt. O ti njeri, po kjo pi bje se kur mos me kon gjak i joni ky djalë. Qashtu tash duhet mi smu ato, se nuk më ka ngu mu, mi pa ngu prind, nuk i shon kjo punë kështu. Vallahi, bilahi që jam unë e gjallë. Nuk kom ja fol këtë gjak Nuk kurrë. merret robi huj, do të me lon amanet të brezave që vinë, nuk, nuk merret robi huj. Kysmeti huj s'merret. Zemra e nonës e din. S'kam qa me të bo, rana Kurrë s'un boll, ja rana foli. ka konë boll, po kjo është qështu. S'dita, s'gjeta rrugë tjetër. Tyben, ai edhe ma ka vra djalin, edhe më mordh mu hasme mu më sill në perabar. Vallahin, në kufsha gjallë, në kur s'kam ja fol. Jo, gro, se ti se din, një din, 20 se din, s'është ashtu hiq. Po hajt. E vëlla, qështu, Maca Mustafë. Po, Jahiri u boj fort, Po vallahin. Jahiri fali gjak, nuk ka pas let aty, të vetmin djalë. Kufta që bardh, ai edhe ti. E inshallah Zoti Mare- ju në run e ja kthe me të mira. Ato Allah e shpërbleft. Amin inshallah. Edhe unë kom marrë për tjetër punë. Hajli këtë burr, fal. Unë e qikën tem ja kom bo për hajr babës tanë rahmetlis. Dostit tam. Po. Qika u met pa burr Hasanu. Qikën duhesh me marrë. Ja, turrit nera, atë qikë mund së në marrë. Me shti në shpe atë qikë, u vra mashulli për ta, po më vjen shumë keq, po turrit nera, fal njerës. Mëre tin nera të rritë edhe ty. Po që ky dosti babës tënë, që ky është ai shkaktari që ty të ka falë gjaku. Se Jahiri u konë edhe shoqi jem edhe i babës tënë, edhe e ka pranu ato që s'ka pas ka del prej rrethit vet, ai me vetë vetën me u ligësu. Po u met qaj Jahiri, që i ka thonë vetit gjithë burr, edhe sikur burrat a ka falë gjakun. Edhe një po të ves be burr. Hajde, Po ti shkon qaj mashkull me ymër, e të ma kish marrë robin tem, a ishe shku me nalë robin me apru në shpe tem? Qëre, që po them, unë e kom pas me bërç me të përgjegj për një martesë, zotni, e qa kisha bone me ato, zoti aty tjerë t'i ka pas dorë dhe din. Po, po, veç A unë e për kom pas martesë me të fjalën, përgjegj, po. unë e kom pas fjalën e baba ka pas fjalën për qikë tane, e jeme më pru qika tjera. Po mëre shoq, që ashtu është, po sa sere ndodhen këtë jetë, nuk jemi asnjë të një rrugë e krejt. Jo. Kanë vetë pleq të meqëm këtu në herë, njerëz qergës, njerëz të mëdhej, kur janë nalë me i bo hesap rrugët, u kanë dalë sa në fuzion. E edhe baba për krejt familjen merr obligim, por nuk i ka të njëjtë. Kofsh faqe e bardh, e trujt zoti e të pleqnofshin djelt ren, Kofshnosh, se po më vjen shumë keq e besa, ndodhi kjo farë pune, po unë atë rob, po të them edhe i herë, ta pranoj me shumë qef, veç robit foli, që me kalu shumë mirë e mos me më thonë jo këne janë më vrave për dikën. jo për me krye këtë punë, për me orë të kjo që e kemi menua do here, këtë punë duhet me krye veç Jahiri. Po thua, A, nuk i bëj kerr për hajrë tjetër kuj. Se i kam bërq, se ju ka vro djali se për qikës teme. edhe unë që e besa kom e qu Jahirin, qysh e kom qu s'pari herë. Edhe unë me Jahirin sen të keqe nuk kam, më ka ndodhë me djalë tinaj. Po, ma ka marrë fytyrën që e besa e s'm ka bo hesap për mashkull. E Jahirit i kam bërë gjithmonë. Jahirin me bo hesap sa me të ngjallë baba ytë sët. Për nysh as mu s'm t'jemi. Besën për ta që po vallahin. Allah e të shpërbleft. Amin Allah e inshallah. shpërbleft. Kofsh faqe E bardh, më më dhonë iza burr. izën për zoti, Se tash për një na kejt ndryshe. Unë të shkoj drejt e Jahiri. për hajrë kuftë. Allah një me ja Rabbi. Eh, maj nanë. Shumë ma mirë ka konë me konë një dek se baba. Edhe shumë i kom ra pishman që vrava Zeqen. Kejt katuni thojnë e vrajti për një grue, Hasani Zeqen. I kom ra pishman, sot jem gjallë. E mor djali jem, gjithmonë e jetë. Jenë vra burrat për gra. A po, a? Edhe në opqinë teme, 7 burra jenë vra për i grue. Edhe thojshin jenë vra për megja. Po, po, qështu më ka pas thonë një plak, tha. Gjithmonë tha jenë vra për granim e a leshin fajnë megjës e lisit. Qashtu kanë? Po, kur të kthehna një anë, mirë ja kom bo. Se ku më ka po, me konë se nuk kish shkyje zeqa. E që zeqa hanë dhe. Po në ta shkys me të martërna, me atë fisnikën. E... Qa me bo, fjalëve të burrav nuk duhet mi shku mas, se me këta s'u kanë mirë më martu hiq, po. Kur pe menej një sen që e kum vra, Një anë po më dhimet, por kur po kthehna anën tjetër po gëzohna. Se pat me ma marrë fytyrën, po nuk po di, nashta jem edhe gabim veç. E ka lyp edhe ai. E ka lyp. Non, unë po dal dej për jashtë, po shkoj pak pe ara vlla. E po kqyr te ara qa ka, qysh a mali. Ani djali jem del. Bëm na hallall, jo mos. Rri me ty a? Jo, jo, rri me nanën te. Po po hallall çtë. Rri me nanën te. Po ta vetëm na jesë nuk ka liri, shumë nuk ka një pa liri. Që na ka moshtë për komsh, që na konë se fukare, s'na ka bo sa peq, as mua as vllaun. E mër djali jem. As ai s'ka bë mirë, as ky s'ka bë mirë. Që thojnë e ke lyp e ke gjetë, që ke fjala më që me. Edhe ajo qikë, hiç s'po ma kona që po vjen tash. Po qa me bo fjalëve burrav, nuk mundem mi shku mas. Një do të me shku në fund amaneti qa me bo, s'kem qa i bojmë. E mër djali jem. I gut. E ke nona më së gut. Me të martu që shka dhe në zoti. Nuk merret te robi huj. Ti qa të bësh shoqnia keq. O djali jem. Baba jem ta foli gjok. Po nona, nona nuk ka zemër me foli. Nona, ta jep besën djali jem. Nuk do me shku gjaku jot huq. O djali jem, e nxirra hakun tënd.